Blendi Tata dyshohet të jetë personi që ka informuar autorët e vrasjes Santiago Malkos për lëvizjet e këtij të fundit pak minuta për para se të ndodhte vrasja. Pas ndalimit nga policia 39 vjeçarit janë sekuestruar dy aparate celular, qyrja e të cilëve pritet të ndodhe dhe më shumë, duke hedhur dritë për sa i përket dyshimeve të policisë. Detajet e reja kanë dalë në dritë nga vrasja i shpulitit Santiago Malko pak ditë më parë në Tiran. Blendi teta dyshojt e jetë personi që ka informuar autorët e vrasjes në Santiago Malkos për lëvizjet e këti të fundit pak minuta para se të ndollë të vrasja. Pas në limit nga policia, 39 vjeqarit janë sekuestruar dy aparat celular, këshyria e të cilave pritë të helë më shumë dritë mbi dyshimet e policisë. Mosohet se teta ishte ullur për dark me personat të dyshuar për vrasje në fjal, me shtetasit me inicialet LD e DA dhe disa personat të tjerë. Në vëndin ku kanë ndaluar shtetasit minicjale L dhe E, po shikoni në drejtim të automjetit BMW X5 dhe kanë thënë do të qëndrojmë të katërt në makinë, për të ruaj të ratu mjetin që ishte i parkuar. Në këto moment, ka dalë roja i kantierit i cili ka thënë të mos parkoj në këtë vënd, Pas i dilin kamion nga kantjeri, në këto moment, shtetë asim inicialin i ka ecur të disa metra më tutje ku ka parkuar në anën e djath të rrugës sa po kalon kazanët e plerave. Automjetit tip Skoda ka shëndruar në dezur dhe bledi ka zbritur nga vëndi ku ka ishen ullur në vëndin e djath për para, ka zbritur dhe ka shëndruar pak në këmbë anës makines ku ka pyrë dhe cigare dhe i ka thënë shtetë asim inicialin lëdë do të largohem. Këtë ja ka thëmë pasi ka kuptuar se ata pëndishtin autobinetin BMW X5 në zezë, dhe se do të ndollë të ditë shka. Leonardi i ka thëmë pëse do t'i kësh dhe a i është përgjigjur se do t'i këte pasi nuk ishte lidhje me këtë pun. është lërguar deri të lokali që ishte një në hyurjen e spitalit nëmër 5. Aty ka parë shtetasin minicjale isë, i cili ka zbritur një moment nga automjeti, më pas ka hyur në borin e spitalit nëmër 5 dhe ka vazhduar rrugën. Kongresi Manastirit në trotuar në anën e spitalit të fëmive, ku ka ndaluar të kjo s'ka me murin e spitalit dhe ka bleruj. Aty është vend kërkimi për taksi dhe ka hipur në një taksi, automjet një gjyri verd dhe ka shkuar në drejtim të bashketu e sesmi iniciale sëvë në rrugën Don Bosco. Kur taksia e ka lëm për para hotel Ferrara në rrugën Don Bosco, është një në shtëpi dhe rreth 15 minuta pas i ka hyrë në shtëpi në bashketu e sesë ti, ka qenë duke par televizor. Aty ka par në lajme se ishte bër atentat me armë zjarë një automjeti, BMW x5, së një gjyrezez, ku kishtë mbetur i vrarë me armë një person. Aty ka kuptuar se bëj e fjalë për ato mjetin të cilën përruanin shtetasit minitiale ISA, LD, ED, si dhe personat që ishin auto mjetin Golf 5 një gri me targë AA-221XB. Bleti është friksuar në lidhje me këtë ngjarje dhe që nga ai moment ka patur frikë, sepse kishte qenë pikrish me këta persona pas ngjarjes tek vendi ku kishte qenë i parkuar automjeti. Ditën e nesër me ai ka dalë përsëri në zonën e freskut dhe në ditët në vijim nuk ka takuar asnjë nga këta shtetas, përveç shtetasit miniciale EMA, Kur e ka takuar ka biseduar me të i ka treguar për të gjithë gjarjen dhe veprimet para në gjarjes, aty shtetasi miniciale e është trembur i ka thënë se kishte hadhin automjetit tip Golf 5 në Gjurgri, pasi e kishte të regjistruar në emrin e ti dhe kishte redhë gjash muaj që përdori nga shtetasi minicialet e dhe LD, thuaj në dosjen e prokurorisë.